Shteti do të vizatojë udhëzime për marketet se si në faqet e tyre të njoftojnë qytetarët rreth çmimeve të produkteve. Kjo duhet të jetë një përmirësim i rregullores që hyri në fuqi më 18 prill, e cila kërkon që të gjitha marketet si dhe banatorët dhe shitësit e pajisjeve elektrike me mbi 10 punonjës të njoftojnë publikisht dhe në mënyrë transparente çmimet e produkteve çdo ditë, jo më vonë se ora 10. Pa видовте какво изигрување имате од најсериозните маркети во државата кога ви постираат Excel табели на нешто кое што треба да биде пред се за потрошувачите, за нивните лојални клиенти. Затоа сме во постапка и ќе го смениме правилникот кој што е обврска по тој закон и ние практично ќе им нацртаме како треба да изгледаат тие веб страни и самата држава ќе финансира софтвер каде што тие маркети ќе бидат обврзани по одреден универзален програмски јазик, да ги внесуваат параметрите, државата и тој софтвер да ги генерира и да направиме еден простор каде што граѓаните ќе можат со еден клик да видат по единица на производ, односно по одреден артикал каде има најниска цена. Përndryshe, që nga fillimi kur Ministria e Ekonomisë miratoi rregulloren për publikimin e çmimeve, ishte e dukshme se vetë tabelës i mungonte një kolon që do të lejonte ndjekjen e çmimit të vjetër me çmimin e ri, do me thënë të krahasohet çmimi i dieshëm me çmimin e sotëm. Me këtë, qytetarët nuk mund t'i ndjekin ndryshimet e çmimeve në markete për shkak se duhet të kenë qasje në listën e çmimeve të dieshme, të hapin listën e sotme dhe me kontroll manual të mbi mira produkteve të kontrollojnë nëse një produkt i caktuar është më i shtrenjtë ose më i lirë krahasuar me ditën e dieshme. Stojanovski nuk paralajmëroi se kjo gjë do të ndryshojë, por theksoi se më e rëndësishme për ta është që qytetarët edhe mund t'i kontrollojnë çmimet në markete. Ai po ashtu paralajmëroi se nëse marketet bëjnë truqe dhe punojnë kundër interesave të qytetarëve duke manipuluar ligjin për praktika të drejta tregtare, shteti do të pengojë rritjet e palogjikshme të çmimeve, duke vendosur përsëri masa deri në fund të vitit.